Titujt kryesor në shtypin e ditës, Gazeta Panorama hapet me kryeartikullin, flet kreu i PS-s Rama, nuk e votojmë imunitetin më 6 gusht. Flet për seancën, presidentin e ri dhe Bamir Topin jemi të hapur për aleancë me FRD-n. Berisha takon Kameron e fton në Tiran për 100 vjetorin. Bankat ja interesat e kredive dhe depozitave. Agim Lupo ndëroj armën gjatë protestës më 21 janar. E Gjmi e Hoxha dorëzon arkiv dimrin e Kadares. Punësimi Basha duhen hidraulik dhe elektricist. Opinionin nga mentor Nazarku rreth idejës së Beneluxit Ballkanik, pun barbarësh nga Nexhmedin Spahiu. Përkthyesi pse Kadareu ndalua për 100 vjet në Rusi. Në suplementin Panorama Plus, Aida Shtino më kanë kërcënuar disa herë, nuk aspiroj që të martohem përsëri. Gazeta Shekulli Edi Rama, lëvizja Nano jashtë PS-s. Lëvizjet përçarse nuk do gjejnë vend në Partinë Socialiste. Nano le të bëj parti, vendi i tij në koalicion sa vota merr nga populli. Ambasadori i Egjiptit, 4 vitet e mia në Shqipëri do ta martoja djalin me një vajzë shqiptare. Flet Amina Goma, ambasadori i Egjiptit në Tiranë. Shqiptarët armatosen, import rekord i armëve të gjahut, po blien shotgunët i mbajnë në shtëpi apo makina. Kamerat e sigurisë dhe një përradhë moderne me ciklo. Shefqeti i Xhelal Mziut, Genti Bori nga spitali nuk u dham tokën për pallat nipave të Xhelal Mziut, na rrahu polici bashkiak me emrin Shefqet. Gazeta Shqiptare. SMS-t me Topin, Edi Rama jemi të hapur për FRD dhe AK. Kreu i PS-s u përgjua negociatat për presidentin. Për çfarë muslimanët, jo imamit është partiak. Risia e Bankës së Shqipërisë, interesat e bankave tani në internet. Dorëshkrimi i Kadares do ruhet në dhomën e kodikëve. Dëshmia Andrea Prendi mbeti pa ndjenja më 21 janar. Nisin lojrat olimpike në Londër, Berisha takon Cameron. Opinioni ditës nga Besnik Gjongecaj, destabilizimi latent i Shqipërisë. Nga Vasil Kureta, një debat i ndezur për të ardhmen e BE-s. Sulo Gradeci, Sulf Kalo thot gjërat paqëna për enverin tek Felziu. Suplementi Bluetooth, rezarta shkurta në plazh nudistësh i dashur i Gentës në arrest shtëpie. Gjë me Shqipin, lotaria komtare, kryetari juris në vjen gjatë tenderi. Dorian Teliti isha për tjetër kun me porosit të bodes, pësënis procedurat për komision hetimor. New York si shpëtoj me 60 burg ish këshiltari i mesës. Edi Rama në zgjedhjet e ardhshme, koalicion më të madhë se në 2009-ën. Topi të qova mesaj pasi iku nga presidenca. Dorëshkrimi original, fotot e dokumentave që dorëzoj një gjmija. Konflikt interesash me diktaturën në rubrikën Shqipni Tavolina, shkrimi nga Arkan Lame, nga Flakran Pustina, betejat e padukshme me pushtetit. Presidenta, stafit që punoj me Bamir Topin i bëhet presion për dorëheqje. Vjoj me mapon, prapa skenat, ngjarja javës, debati për imunitetin dhe votimin e 6 gushtit. Zalheri, reparti luftës për beretën e kuqe, Berisha me Cameron, integrimi jetik për shqiptarët. Rama, PS e hapur për aleanca me Topin dhe Spahiun. Tema, titulli qendror Edi Rama të hapur për koalicion me FRD-n dhe aleancën kuqezi. Importi mbetjeve kompanitë fituese kanë modifikuar aktivitetin e tyre vetëm një vit më parë. 21 janari gardistët nuk na urdhëruan që luam duke zbatuar ligjin. PS në një vit janë mbytur 1700 biznese në Tiranë. Financat prekin fundin shifrat e frikshme të ekonomisë shqiptare. Ndimsi i Lirmecës dëshmon kundër bandës së tij dhe dënohet me 6 vite burg. Editoriali nga Merobaze, aleancat politike dhe aleanca taktike kundër regjimit. Shqiptarja.com, vetvaret motra e ministrit Arben Imani, ekonomistja 53 vjeçare, familjarja e ministrit të mbrojtjes vuante nga depresioni. Data e konkurseve për 27.000 fituesit më 13 shtator. Federata doping për peshngritësit për jashtimi kulakut. Komenti nga Frim Krasniqi, stina e ftohtë e integrimit. Edi Rama, aleancë dhe me FRD-n dhe AK-n në zgjedhjet e 2013-s. Ilir Gjoni, Serbi Tesic, tregti armësh me ministrinë e mbrojtjes. Standard, 15 vjet përpjekje, Ismail Kadare të gjithë skenarët e fshet për t'i rëmbyer dorëshkrimin e gjmijës. Takimi në Palatin Mbretëror, Cameron Berishës keni mbështetjen e Britanisë. Për bashkjaku Basha pas stazhit, punësim të rinjve të shkollave profesionale, Rama nuk votojmë në 6 gusht, në 2013 do jemi listën e deputetve. Kriza e librit shkencor, një shkrim nga Artan Fuka. Metropol, kriza banka, do të lehtësojmë kredit për banesat. Malinda Bregu, Rama dhe opozita të heqin dorë nga bllokimi integrimit. Vlor 150 kg hashash në makinë, vlerë si plumba mbi policinë. Lojrat olimpike, Berisha shoqëron sportistët në Londër, takon David Cameron. Koha jon, Rama, në zgjedhje koalicion me Topin dhe Spahiun. Kryetari i Partisë Socialiste pranon se do të jetë kandidat për deputet në zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Londër, Cameron pret Berishën në Pallatin Mbretëror. PD, PS të votoj pro të shembi murin e korrupsionit. Bregu, PS të mos blokoj statusin kandidat. Olimpiada, sport dhe talente, spektakl madhështor në Londër.
Tirana Observer fitoi Fametën. Edi Rama do bashkohe me Topin për të mundur Berishën. Vetvaret motra e ministrit Arben Imami vuante nga depresioni. Deputeti Balla denoncon bashkinë Prenjasit për abuzime me lejet e ndërtimit. Tendohet dhe I shpëton burgut për jetë, SBA dënon 6 vjet Almir Rapon. Rritet numri shqiptarëve me hepatitin B dhe C, shkak kryesor janë tatuazhet. 55, Rama I shpall luftë hapur statusit. David Cameron impresionuese se arritjet e Shqipërisë në fushën ekonomike mbështetje të plotë për integrimin. Bregu, nëse opozita nuk bllokon, Shqipëria merr statusin kandidat. PD tjetër apel PS-s për heqjen e imunitetit, merr një shembull nga opozita slovake. Eurodeputetja PAK me deklarata luftë nxitëse, Serbi nuk e ndihmon as zot. Sot, sekretari Metës dënohet me 6 vjet burg për vrasje, trafik droge, rrëmbime dhe zjarrvënie. Kreu I LSI-s I përzier me mafioz dhe kriminal, politika shqiptare e zhytur në lumë. Vedritet motra e ministrit Imami dyshohet nga depresioni. Berisha plan për kapjen e shishit dhe prokurorisë, përgjon opozitën dhe diplomatët që në vitin 2011. Ilir Gjoni, Berisha e mëroj një president pa personalitet për të kapur shish. Rina demokratike e Cameron Berishës vlerësim reformave kryeministrit takim të veçantë në pallatin mbretëror. Krimi I qytetarët 11.000 telefonata. Pas periudhës Rama të zhvatjes së pronave vjen kompensimi Basha fond 20 milion dollar. Kryeministri takon ekipin olimpik në lojrat e Londrës, heqja e imunitetit deputetit të marrë shembull nga Slovakia. Kompanisë Alpetor I rritet më tej vlera do të tregtoj energji elektrike. Zëri popullit Edi Rama, Saliu, Taliban për demokracinë. Epoka Basha, 1700 biznese të mbyllura në Tiranë, shtohet papunësia. Tezi fik dritat ndez protestat, qindra mijë banorë ndëshkohen në errësirë. PS Braçe, ku I ka çuar Berisha gati 1 miliard euro që I mungojnë buxhetit. Financat në gramat e fundit bodë çonarkën e shtetit në pikën më kritike. Integrimi Petrit Vasili motoja jon ndjekja e problemeve të qytetarëve. Dëmond Panariti, stabiliteti I Ballkanit, katalizator për integrimin e rajonit në BE. Haxhinaso Arvizu së bashku për më shumë investime amerikane. Sportistët shqiptar optimist për medalje Miss Londër 2012. Shohim më tej zhvillimet sportive. Sporti shqiptar. Mireli Osa, dështimi I Tiranës, fal drejtuesve. Olimpiada nis, pulaku pozitiv, FSHP e dënon gestin, kryeministri bekon skuadrën olimpike. Ceremonia e hapjes kushtoi 36 milion euro. Serie A Inter mban Maicon, largon Pacinin dhe Cesar. Milan shokohen milanezët, Mourinho bllokon Kakan. Robben, ky do të jetë sezoni I bavarezëve. Damiao, Selecao është mbi gjithë të tjerat. Sport Express, jemi edhe ne, ceremoni madhështore, hapjeje, bëhet fjalë për ceremoninë e lojrave olimpike në Londër. Partizani nuk është më qet, Tirana është bërë tele. Conte ka vendosur, pranon fajin, dënohet vetëm 3 muaj. Inter I lë jashtë listës Europa League, Pacinin dhe Julio Cesar është Maicon. Mourinho snobon Kakan, nuk e di nëse qëndron, Milan I zbisedimet. Robben, grushti I Riberis më dhe mende. Panorama Sport, Rubio nuk luftoj për para, kjo është Tirana. Trajneri Spanjol analizon dështimin në Ligën e Europës. Kontrata zbulojnë kërkesat e Levit për Skënderbeun. Gjani prezanton partizanin e ti. Londër 2012, ceremoni spektakolare për Olimpiadën. Inter prezentohet Mudingaj, do jem si Makelele. Juventus kalon testet, Pogba vishet bardezi. Robben, Bayernin e Njallun dhe Ribery. Metropol Sport, magji londineze në një ceremoni të jashtëzakonshme hapen lojrat e 30-ta olimpike verore. Danny Boyle I dhuron botës një spektakël të paparë. Pa filluar lojrat vjen rekordi para botror, të gjithë të çmendur pas Boltit e shpëtojnë shokët. Pulaku përjashtohet nga Olimpiada. Juve I thot jo Van Persit, Mourinho, Kaka mund të qëndrojë tek Real.